Me lot në syemi për qafimet të forta po i përcjellin më të afërmit e tyre për në gurbet, janë të mërzitur se nuk do t'i ken më afër si më par. Këto ishin pamjet e kësaj paraditeje në stacionin e autobuzëve në Shkup. E ata që po emigrojnë, thonë se rrugën e mërgimit po e marin për pag dhe jetë më të mirë, ma djas fëmijët nuk i lën në vend lindje. Pse nuk i leni fëmijët këtu me qëndru me punu këtu? A kuj me jalon, shka me punu këtu? Tu s'ka gjohë kur dhe mamë. Vesh me vdek për të hongër. Mm-hmm. Ma mirë, merë fëmijën edhe hik larkë. A nuk shojnë fëmijët e ju të ardhë me këtu të na? Pa s'ka kur gjohë hiq, fëmija ka kry shkollën me parët lypen punë me qëti. Mm-hmm. Kush i ka fajt këtu për këtë? Shteti, kush i ka fajt? Këtë hajduta e në këtu. Për si, pa si shrojt kja hanë. A kështë dasht me pas djallin këtu, me nipa? Pa dua ma hajt, pa pun, këtë e shkojnë. Pse nuk rinë ato këtu? Pa së rinë se s'kan pun. S'kan pun, me zhburë shkojnë. Nipave, ajo kishe bo një thirje që me qëndru këtu, mas me shku jashtë vendin në Itali. More, për herë jam të thonë, o gjipa, thatë, këtë e shkojnë. S'ka pun, thatë, 5 gjem i kam. Bërë një, 2 t'jen pun, as një, 8-5 pa pun. Sho kjere vodëm të vë ko slabi plati i sho kjere vodëm zë gjave. Familjarnu, familjarnu tamë, site. 5 godini sme tamë familjarnu. I po dobro, da kažemo, tukë e nogo po dobro. Planirati da se vratite neko vaš? Jas srcë të me plaće za tukë za Makedonija, ama gjave nema. A jeve, ja čekijemi këtu s'ka roge dë vogla, čekijemi që një zëbja si pojde. Pa, mamë, fmiti edhe fmiti keni atje? Po i morëm më ambasat e për. Pse se lini fmiti këtu me vazhdu jetën me Makedoninë? Po s'ko këtu me që dhe bojnë, me që dhe bojnë, me 2-300 lira s'bore. Për ndryshe, numri të rinjve në Makedoni është në rënje që nga viti 2002. Vlerësohet se nga Makedonia e Veriut, në 9 vitet e fundit janë larguar mbi 700 mijë banorë.